Ëndrra të thëra. Nëse i vetmuar mbetesh, kur dita e qetë agon, Ëndrra të thata të rrëmbejnë, Ëndrra të thata në kohë agojnë. Dëshira mbetur në shkretëtirë bëhet e fortë, edhe pse vdes vullneti. Mos lejo që ëndrra tjera të agojnë. Malli shndërrohet në gur, puthja shndërrohet në flakë, kujtimet, kujtimet shndërrohen në thërrmija dashurie. Në faqet e kësaj bote, kërko fisnikëri të dhurosh, derisa dashuria e çiltër, gjelbërt, qetë, lirshëm mund të lulëzojë në kopshtin imagjinar të dashurisë. Nëse edhe një pikë shprese nuk ke, sajoji vetes shpresë nga sirtari. Si skajit të kësaj bote, kujtimet përmbush veten me shpresë. Dashurinë, mos e fut në lëmsh zjarri.